Përshëndetje, shikues të nderuar, me emisionin tonë dhe të juaj në provita i cili si zakonisht ose pjesë ndërmuese emitohet dhe realizohet drejt për drejt. Sonte jemi duke emituar drejt për drejt dhe duke shënuar edhe ne si program ditën ndërkombëtare të autizmit me motën si vjet, autizmi flet. Si në Shkup, ashtu edhe në Gostivar, Tetov, po edhe në Dibër, shumë aktivist, shumë student, po shumë profesor shënuan këtë ditë për të sensibilizuar dhe për të ngritë vetdijen e të gjithë neve se edhe fëmijët me autizëm janë, domethënë, pjesë e shoqërisë sonë. Në këtë temë sonte në studio do të flasin mjaft persona të fushave të ndryshme, por para se gjithasht do të filloj me prezantimin e profesor Bujar Hoxhës, komunikolog dhe njerit prinder i fëmijës me autizëm. Ndërimet e mija, mirë se erdhët profesor në provita. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Shkojmë me bashkëbiseduesën e radhës, Shpresa Rashiti, defektologe në shkollën e veçantë, do thoj ashtu, ose për fëmijët me nevojat të veçanta, Idnina, defektologe, mirë se erdhët, Shpresa në provita. Shkojmë edhe me Hatigje Sefën, psikologe, ndërimet e mija. Kemi Ajshe Beqirin, logopede, dhe Edlira Destanin, po ashtu psikologe, mirë se erdhët në provita, edhe për kunder angazhimeve dhe aktiviteteve të shumta që patët sot, ato e pane dhe shikuesi tanë si në emisionin tonë të mëngjesit zhomeni, ashtu edhe në edicionin informativ ose në lajmet, por me gjithatë, dhe me thonë, këtu po e përmbydhim sonte, dhe me thonë, me emisioni provita, nga se edhe emisioni provita zakonisht sensibilizohet me këtë ditë dhe ju japim mundësi gjithë atyre që kanë, jo të gjithve normal, aktivitete që kanë zhvilluar në këtë temë dhe me këtë rast, ne jemi të hapur, do me thonë gjithë të herë për ju. Profesor, të filloja me ju. Po, para se gjithash ju falimderoj për emisionet e këtila dhe për shënimin e ditës ndërkombëtare të autizmit. Ne zakonisht themi se çdo ditë për ne është 2 prilli, po me gjithë atë shënimin ndërkombëtar, apo ajo kur është manifestimi i kësaj dite, bëhet pikrisht sot. Po cili ishte shkaku që mbledhemi ne sot në për manifestime të ndryshme? E para e punës që të shënojmë një fenomen multidisciplinar, do të kisha thënë. Autizmi nuk përmbledh vetëm fushën e mjekësisë, por pikë së pari atë të mjekësisë. E dyta është pjesë e fushës së psikologjisë, po edhe pjesë e mos funksionimit të disa pjesëve të trurit që për fat të keq deri sot nuk është gjendur një zgjidhje afatgjate, do të kisha thënë, për këtë persona që mbajnë këtë sindrom. Zakonisht kohët e fundit në një aspekt me keqardhje, por në një aspekt tjetër dhe me lumturi. Flasim ne si prindër për këtë problem. Sepse fundi fundit edhe profesionistët i pyesin prindër, se vetëm prindi është 24 orë me fëmijën. Do flasin ekspertët, do ta them shkurt me një fjalë. Bëhet fjalë për një çrregullim, domethënë organik, një çrregullim të mos procesuimit adekuat të informatave të trurit që manifestohet me një sjellje që ne antarve të tjerë të realitetit social da duket pak sa e çuditshme. Qoftë kjo mos komunikimi verbal, ose mënyrat e tjera të komunikimit jo verbal dhe njerëzor. Qoftë këto lëvizjet në mënyrë të vendishme apo të pavendishme që mund t'i bëjnë këto individ. Profesor, ne do vazhdojmë me ju gjithsesi edhe nga këndvështrimi si një komunikolog i cili do me thënë mjaft shumë shkruan do me thënë kolumnat të ndryshme edhe në këtë temë, nga se thate dhe vetë jeni prinder, dhe gjithsesi se si një prinder do me thënë jeton me një fëmi autik dhe sa në fakt e keni vështirë, si i përballoni gjitha këto momente, e aq më tepër sa edhe keni përkrahjen e shtetit, apo jo institucioneve përkatëse, por tani do vazhdojmë me Shpresën, defektologën, e cili janë pikat shkurtëra, nga se e keni parasysh se kemi këtu në studio 5 persona bashkë me mu 6, do të thotë dhe emisioni zgjata sa e ka terminin një orë, dhe do doja dhe me thënë shkurtimisht në aspekt profesional si defektologe, se qëfar në fakt është autizmi, me gjithse e përmendi profesor Bujari, po do doja dhe nga këndvështimi një defektolog. Unë jam Shpresa Rashiti, jam defektologe, punoj në shkollën speciale të veçantë, me thënë, Idnina, e cila gjendet në komunën e Qairit. Nga përvoja ime 10 vjeçare në këtë fush, do më thënë, dhe kam parë të arsyshme që të hapë edhe një sheqat që trajton fëmijet me nevojat veçanta, e cila quhet bota ime. Në këtë sheqat trajtojnë fëmijet autist, do më thënë, dhe fëmijet e tjerë të diagnozave të ndryshme. Trajtimi bëhet me defektolog dhe me logoped. Autizmi është një spektër, dhe me thënë shumë planësh, dhe me thënë një qërregullim neurobiologjik, i cili
Domethën ka çrregullimet pasoja, domethën është një spektër shumë i gjerë, nga i cili nga i spektër mund të kemi edhe autist më të lehtë, gjen më autist më të rëndë, simptomatologji të ndryshme ku në botë nuk mund të gjejmë dy autist me simptome të njëjta. Kohën e fundit, domethënë, është bërë një ndërgjegjësim dhe sensibilizim i popullatës, sidomos këtu tek neve, kemi bërë një vetëdijsim të shoqërisë dhe kemi ngritur vetëdijen e shoqërisë dhe fëmijët me nevojat veçanta dhe autizëm të trajtohen me trajtim të hershëm që nga mosha 1 vjet e gjysmë deri në moshën 18 vjeçare. Kështu që, domethënë, është bërë ngritja e vetëdijes, është ndërgjegjësimi i popullatës dhe të më ndryshe, sot autizmi flet, apo jo, motoja me cilën edhe kanë shënuar këto aktivit. Për neve nuk është vetëm kjo ditë, dhe me thonë dita botërore, por ne çdo ditë jetojmë me autizm, çdo ditë jetojmë me këta fëmi, ja kemi kushtuar një jetë profesionale këtynve fëmive, dhe dhe me thonë çdo ditë përbalohemi me problematikat e tyre. Do vazhdojmë po me arsyet, indikacionet, çka që për paraqitjen sa do kudotë këtyre problemeve, tek fëmijët, tani do të shkoja me psikologën, me Atigjen, edhe ju si shoqat gjithashtu shënuat këtë ditë me aktivitete, dhe ku lidhet psikologjia ose psikologu me një fëmi me autizëm? Po, edhe ne si shoqat sot, do më thonë, u munduam të të bëjmë vetëdijsimin në popullatës tonë për këtë çrregullim i cili dita ditës çdo ditë shtohet. Kemi bërë aktivitete të ndryshme, do më thonë të pavarura. Ajo lidhja e psikologut me autizmin sigurisht që është një mbas se themi se është një çrregullim neurobiologjik, themi dhe është një çrregullim i cili manifestohet me sjellje, kush më mirë në kognicionin dhe sjelljen e një fëmiu me këto problematika mund të ndikojë më shumë se sa një psikolog. Kështu që Atigje, edhe ju ndat broshura. Po, ne ndam sot broshura, vizituam kopshtin zoologjik. Domethënë i njohëm drejt për drejt me kafshët të cilët ju mësojmë në fotografi dhe puzzle. Në më thanë mënyrën e juaj, përshënuat këtë ditë me fëmi, në më thanë me aktivitetet ndryshme, logopedia, gjithse si ka rol të rëndësishëm gjatë të trajtimit të fëmive me autizm, edhe ju patët aktivitetet të këtida. Në më thanë neve një grup të logopedive të diplomuar, po gjithashtu edhe student të logopedis, organizum të më thanë bënë manifestime të ndryshme në këtë ditë, të më thanë për të shënuar, si vlerë ose si nderë të autizmet. Të më thanë ishim në sheshin Skënderbeu, ku të më thanë anketuam kalorës, dhe më thonë, damsh, fletushka, i informum, dhe më thonë, i sensibilizum, dhe më thonë, populatën që ishte andej, dhe më thonë, duke kaluar, po ashtu, dhe më thonë, edhe prej orës 16 ishim në komunën e Qairit, ku dhe më thonë, kishim seminare rreth autizmet, ku dhe më thonë, profesionist, kishim, dhe më thonë, aty si digjerus profesorin Bujar Hoxha, profesorin Bunjamin Mehmeti, gjithashtu edhe profesorin Nasër Durmishi, ku dhe më thonë profesionist të kësaj fushën, dhe më thonë ligjeruan për autizmin, po ashtu edhe kishim dhe më thonë psikolog, defektolog dhe logoped, ku dhe më thonë se cili në këndveshtrimin e ti dha dhe më thonë informata rreth autizmit, po ashtu edhe prej prinderve dhe më thonë ku treguan problemet e tyre që i hasin qdo dit. Po, Edlira, përveç që e psikologe, shoqatës jo qeveritare nëse nuk gaboj Ilberi, gjithashtu ishe ligjeruese në mesin e gjitha tyre ligjeruesve tjerë, të cilët do me thani përmendi edhe Aisha, por me shpresë se do kenë mirë kuptim gjithë ligjeruesit, nga se ja nuk mundemi të ftojmë më tepër se kaq persona në një emision, do doja do me thani edhe nga këndvështrimi ju si ligjeruese dhe si psikologe të dëgjoj thjesht për fillim të emisioni, çfarë është komenti juaj sa i përket ditës ndërkombëtare autizmit. Dita ndërkombëtare për ndërgjegjësimin mbi autizmin, të gjithë këtij spektri, ne në fakt e kemi nisur pak më herët, e kemi nisur që në datën 6 mars, që ka qenë Dita Europiane e Logopedisë, me një seminar që organizoi vetë me kapacitetet e veta shoqata jon, me tre logopede, dy prej tyre, të cilat i kemi edhe logopede klinike, ku bëm seminare në përshkolla të arsimtarët, e ciklit u ulët, mbi komunikimin me fëmijët të cilët apo me nxënësit të cilët kanë probleme logopedike. Ndërkohë kemi trajtuar edhe sindromin Down dhe çrregullimin e spektrit të autizmit, po ashtu në këtë seminar. Ndërkohë pas këtyre 7 seminareve ne vazhduam me prindrit të cilët kanë fëmijë me spektër të autizmit, ku me dietologen Valbona Kadriu bëm ndërgjegjësimin se sa dieta
apo mënyra e ushqyerit e këta fëmijë ndikon. Sot kemi patur një përfaqësim të Unionit të Nxënësve Shqiptar, ku na kanë vizituar, kanë parë nga afër se si punohet me fëmijët me spektër të autizmit, po dhe me fëmijët e tjerë, dhe ndërkohë kemi qenë edhe të ftuar të organizimit që bëri Shoqata e Logopedëve Shqiptar, ku pash që ishte vërtet një qasje, vërtet shumë multidisciplinare. Jo thjesht me profesor, jo thjesht me prinder, me defektolog, psikolog, logoped dhe studentët, por kishte edhe prinder, kishte edhe të tjerë të cilët janë të interesuar se vërtet po flasim çdo vit ndërgjegjësim, po ku mund ta gjej veten secili. Dhe më thënë, secili nga ta që ka dëgjuar diçka që do të bëhet një organizim i tillë, ajo ishte që më ra më shumë në sy, ishin që kishte edhe aktivist të shoqatave të tjera që nuk kanë lidhje me punën me fëmijë me nevojat veçanta të cilët ishin prezent aty. Në rregull, tani do të doja domethënë ta ndjekim shkurtimisht videoklipin të cilin e realizua nëse nuk gaboj studentët e fakultetit të logopedisë këtu në Shkup. Nuk zgjat shumë, bashkërisht ta ndjekim dhe pastaj vazhdojmë me detaj. Sot autizmi flet, jam autist. Për krah. Dëgjoj seri. Stereotipet mund të janë të ndryshme, por zemra ime godet në të njëjtën kohë më para gjithkohë. Më fal dashuri. Pra, ishte një videoklip i shkurt, por besoj se pati një mesazh të fortë. Profesor, autizmi sot flet. Deri vonë të radhishin personat ose prindërit që flitni në këtë temë, aq më tepër publikisht. Pa. Dhe tani, si duket, nuk e keni më rënd. Ju nuk jeni ndër ata që nuk keni folur, ju mbaj mend gjithmonë edhe keni trajtuar këtë temë, po edhe në një mënyrë pse jo keni kërkuar që të ngritet vetdia gjithë neve, domethënë, për të trajtuar këtë. Po, ka një problem edhe në jetën personale, kolektive, shoqërore, edhe në psikologjinë e përditshme. Edhe ai thot kështu, nëse problemi nuk e tregoni, nuk e zgjidh kur. E para e punës. E dyta, kur njeri unë vishet me një karakteristik të këtil, do me dhe në shef këto mos funksionime të këfëmija e ti apo të këfëmi tjerë, shef se nuk është njësoj si fëmijët e tjerë. Dhe kjo të bën që ti këtë problem të atregosh. Jam njëri ndër ato prind që kam folur një ndër të parët, që ishë edhe ditën e dytë pas lindjes të djalit tim, kur i kishtë ato probleme tjera, për arsye se epilepsia dhe autizmi janë, unë them simbolikisht vllaj e motër, si lindja me vdekjen, janë shumë afër. Kështu që një fenomen të cilit shkaku nuk i dihet në fakt, dhe prandaj edhe duhet ky problem të flitet, duhet të regulohen apo të ndryshohen edhe problemet e simptomatologjisë fundit. Sot të kësaj ditë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo që quhet DMS-5, Diagnostic Manual 5, po ndryshohet. Në me thanë, në vend që të jipet privilegj tipareve psikologjike apo behavioristike apo të sjelljes të këtij sindromi, tani po shkon studimi në një nivel tjetër e që është neurobiologjia, edhe po jepet në seriozitetin, nëse mund ta them kështu në thojza, si laik si prit, të këtij problemi. E treta, pse të mos flitet publikisht, pse të mos i thot çdo kush prej nesh problemet e veta që i ka, qofshin këta edhe profesionist. Sipas meje, problemi është njësoj si në fushën e pedagogjisë. Nëse nuk arrihet ky trekëndësh i bashkëpunimit, prind, terapist, po jo një terapist, sepse i kemi një problem multidimensional, por shumë terapist, së paku 7 terapist janë të nevojshë. Një fëmije me autizëm i duhet neurolog, i duhet pediatr, e dyta, e treta, i duhet psikolog, e katërta, i duhet psikiatr, po e defektolog dhe logoped. Në me thanë, duhet të gjithë këto të marim pjesë në këtë proces me njëherë. Dhe përfundimisht, jam shumë krenar dhe i kënaqur që së fundmi, më në fund, edhe tek ne po mbajmë këto manifestime të përfaqësuesve të pjesës profesionale të këtij problemi, që të munden edhe prindët të thonë se fëmia im janë, do njëherë ndoshta do të mundet edhe në gjuhën e ti amtare të trajnohet, që për mua shumë me rëndësi, sepse këtu janë faktorët biologjik dhe fiziologjik që ndikojnë. Është detyruar fëmiu njërë gjuhën e nënës të nësë. Sot ishit edhe ligjerues, apo jo? Unë fola nga dy aspekte. Një aspekt ishte si prit, e një aspekt tjetër ishte si komunikolog, sepse ne unë studentëve të mi, mësoj procesin e komunikimit. Ajo që ndodhë tek fëmija me autizm, apo tek individi me autizm, ne e quajmë metakomunikim. Ekspertët e fushave të ndryshme e quajmë ndryshme. Po pse metakomunikim? Fjala meta vjen nga greqishtja, do me thanë një proces
i ngjan komunikimit, por nuk është komunikim. Unë nuk di sa i tjetri ka folë me mu, sepse ai nuk di të flasë, po fletë ndryshe. Kjo është beta komunikim. E njëta ndodh, e njëta gjë ndodh edhe tek ju me autizëm, sepse informatat në tru nuk procesohen deri në fund. Kjo është problemi, ai komunikon me mënyra të tjera që ne i quajmë mënyra alternative. Detyra e psikologjisë, defektologjisë dhe logopedisë është rikthimi i feedback informatës, informatës rikthyese, me qëllim që ky komunikim të futet në kushtet e kodekseve sociale të zakonshme që i kemi sot. Shpresa defektologe, i trajtoni fëmijët, jeni në mesin e tyre, kështu me radhë. Theksohet shpeshherë se nuk i dim shkaqet për paraqitjen e autizmit, por cili do kishte qenë komenti juaj në këtë drejtim? Po, nga hulumtimet e mëdha që po bëhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, akcenti më i madh i jepet gjenetikës, dhe më thënë dhe çrregullimeve imunologjike tek i posalinduri, gjithashtu ndikojnë edhe rastet e, dhe më thënë, sulmet epileptike dhe shkaqet e tjera të cilat janë të panjohura. Simptomet të cilat apo shenja që paraqiten tek fëmiu dhe prind, është prindja i cili i pari i vërejnë, por edhe ne si profesionist bashkë me ata, dhe më thënë, i trajtojnë fëmijet, janë për shembull kontakti dobët me sy, bëjnë stereotipe me duar, lekundje në trupit, mandej kanë mungesë të folurit, nuk flasin, kanë të folurit është në nivelin 0 apo përsërisin fjalët e cila quhet ekolalia dhe domethënë trajtim duhet edhe trajtim me logoped. Gjithashtu ne si defektolog dhe ne si domethënë profesionist bëjmë trajtime të hershme domethënë që nga mosha 1 vjet e gjysmë. Në shoqatën tonë vin fëmijë domethënë prindër dhe fëmijë të cilët janë të prekur nga ky fenomen, por nuk janë të diagnostifikuar. Ne bëjmë identifikimin e rasteve, i udhëzojmë prindërit të shkojnë në pediatër, të shkojnë në entin për diagnostifikim. Aty në entin për diagnostifikim kategorizohen fëmijët. Ata janë ata të cilët bëjnë certifikimin e fëmijëve, shkruajnë, domethënë, udhëzime dhe mendime për trajtim me defektolog dhe logoped. Prandaj ne si profesionist bëjmë, domethënë, edhe i trajtojmë fëmijët me autizëm, trajtojmë edhe fëmijë me diagnoza të tjera, të cilët i trajtojmë në shoqatën tonë dhe me ata duhet të punohet me tretman intensiv. Trajtimet bëhen në kohëzgjatje 45 minutëshe, trajtimi bëhet vetëm në mënyrë individuale dhe sipas një plan programi individual i cila bëhet në shoqatën tonë, domethënë, mës pari pregaditet plan program dhe sipas atij plan programi punohet me fëmijët me autizëm. Me këta fëmijë ekziston edhe metoda të ndryshme, një prej atyre është edhe metoda ABA terapisë, e cila tregohet shumë e suksesshme në, domethënë, arritjet e këtyre fëmijëve. Shumë lehtë është flasim në aspekt të një shoqate, nga se kushtet më duket janë pakës më të mira, mund të them kështu, ose të adaptuara. Pakës më vonë, të mos harojmë, pastaj ndalemi pak tek idnina, në rregull. Aty më intereson se si funksiononi, nga se për shoqata kemi mjaft shumë bilekadet, ato të tjera të cilat nuk i kemi ftuar, për dallim nga vitet e kaluara, kur prindrit asë që dinin se ku të drejtohen, tek logopedi, tek psikologu, po pritnin rend terminin tim në këto institucionet shtetërore. U përmend në simptomet, Hatigje, dhe unë do thoja për pak doktoresha, defektologia, do me thënë, theksoj se prinderit janë ata të cilët mund t'i vërrejnë simptomet e para dhe pastaj ekspertët ose profesionistët. Psikologia, çfarë thot? Si e komenton këtë? Kush duhet fakt, nga se shumë radhë prinderit mund të besojnë se, ose të pranojnë se me fëmijën, diçka nuk shkon si duhet? Pak më herët si prind na u shprehë, do me thënë se në të vërtet kjo edhe ju e thatë që kjo temë më herët ka qenë shumë jo e diskutuar dhe një tabu për të cilët, do me thënë, asë shumica e prindve, mos them asë një, nuk ka dashur që ta komentoj. Do ta kisha thënë se simptomet e para sigurisht që duhet t'i zbuloj prindi, për shkak se asë një profesionist nuk është në shtëpi të fëmijës i cili, do me thënë, të manifestoj autizëm.
simptomat e para paraqiten që nga muajt e parë të lindjes. Domethënë do të kisha thënë ato të dukshmet janë pas moshës 18 muajsh, mirë po, kemi edhe disa simptome të dallueshme që paraqiten edhe para asaj moshe. Mirë po, domethënë rrallë ndodh që një prind t'i dalloj dhe t'i njoh ato që të kërkoj ndihmë nga një profesionist i fushës, qoftë ai psikolog, si ti dallojmë, lutem po, si ti dallojmë, si ti dim se i pari që u përmend edhe nga shpresa është ajo kontakti i dobët me sy. Pastaj kemi atë mungesën e buzëqeshjes, mungesën e mimikës, mungesën e gestikulacionit, do më thënë, nuk është komunikim vetëm komunikimi verbal, po kemi edhe komunikimin preverbal edhe jo verbal, që të këta fëmi, do më thënë, të fëmijët me autizm është shumë i dëmtuar, do të kisha thënë. Kur e shohim një fëmi të buzëqeshur që nuk ka autizm dhe ta krahasojmë me një fëmi, me fytyrën e një fëmijët me autizm, e mund ta dallojmë edhe pse është në moshën shumë të hershme. Rregull. Pastaj nëse ne kërkojmë thrasin në emër një fëmijë me autizëm edhe para moshës 18 muajshe, domethënë ai nuk e kthen kokën ose nuk kërkon me gisht të bëj domethënë kërkesë për nevojat e tij ose të tregoj se çka sheh, çka dëshiron. Domethënë këto janë shenja të para të cilët mund t'i vërejë edhe një prind, mirëpo sigurisht që ndoshta edhe përvoja prindërore nuk është ajo që ja ka mësuar atij se kur duhet të dalloj se një fëmijë ka autizëm apo jo. Një segment të për i rëndësishëm gjatë diagnostikimit është edhe problemi me të folurit, këtu vjen rëndë Aisha. E dim se ne si prindër zakonisht themi se mosha e bën vetën, ende ka kohë, do të fillon fëmija të lidh fjalët, por ju e keni një test? Kon. Apo si do e kishit shpjeguar atë në bastë të cilit e dini se fëmija në cilin mosh sa fjalë mund të thëtë dhe kur fillon të lidhë fjali? Duke e ditur dhe më thonë, pasi që shofim dhe më thonë, pasi që i cekje dhe psikologja para meje disa simptoma, pra fëmija nuk reagon në zëra, dhe më thonë një në ko, edhe fokusohet në sende tjera, kjo do të thotë që është izoluar. Pasi që është izoluar, nuk komunikon me tjerë. Pasi që dhe kemi pra deficit në komunikimin, i cili mund të jetë verbal, qoftë edhe jo verbal. Duke e ditur dhe më thonë, pasi që një fëmi nuk na jep, nuk kemi neve feedback prej ti, kure kërkojnë mëse thrasë me emër, a i nuk na jep përgjigje. Kjo do në të thotë që dhe më thonë, kemi rast reziku që mund të në paracitet, dhe më thonë, një ndër simptomat e para. Ku dhe më thonë, neve me njerë duhet reaguar, ose prindi me njerë duhet reaguar, urzuar dhe më thonë, dhe të mjeku, defektologu, psikologu, logopedi, për dhe më thonë, për diagnostifikim dhe trajtim të hershëm nëse është e nevojshme. Duke ditur për shembull që një fëmijë prej moshës 2 deri 4 muajshe i bën gugatjet ose lëshimin e zërave. Dhe nëse kjo na vjen më pas, ne mund të e kemi si një parametër që mund të na paraqiten më pas çrregullime gjuhësore ose në të folurit. Por pas duke ditur që një fëmijë, domethënë një vjeçar, i ka të fituara, do me thonë, fjallët e para prej moshës 8 muajshe deri në 12 muajshe, po tolero deri në muajnë e 15, nëse nuk i kemi të paraqitura, do me thonë, fjallët e para atër njëve, do me thonë, më pas i kemi, do me thonë, problematikat që do të thash faqen në fushën e logopedis, që thash të duke i ditur që këto janë simptomat e para, mos paraqitja e fjallës ose fjallia e parë që na paraqitet në moshën 2 vjeqare, e 3 vjeqare, 4 vjen duke na u bërë fjalia më e përbërë dhe më e sofistikuar, në atë formë, dhe më thonë, neve shofim që kemi të bëjmë me zhvillim të vëndshëm të gjuhës, ose mos zhvillim të gjuhës, ku neve si profesionist ose logoped të fushës të folurit komunikimit dhe gjuhës, punojmë, dhe më thonë, këtë sferë, në zhvillimin e gjuhës. Unë do kërkoj ndjesë, se do ju ndërprej, por nga drejtësia më bëjmë ndjesë se kemi shikuesin e parë, shofim, shpresoj se do jetë pyetje ose do një kërkesë për sqarimin e dilemave. Urnoni nëse po në ndëgjoni, jeni në Provita? Linja dështoj, në ndërkohë gjithë ju shikues të nderuar, por ju lutem që keni problemet të këtila, që doni të parashton një pyetje për të sharuar dilemat, apo thënë ndryshe për të kërkuar ndihmë nga gjithë këta persona, këtu shfrytëzojë një rastin, ndërkohë që Edlira, do doja do me thënë një sharim të shkurtur, thanë se është rënd komunikimi me fëmijët me autizëm, a do thëtë kjo se psikologu është personi par i cili duhet të ndikoj në gjitha ose të trajtoj një fëmijë në gjitha aspektet fillimisht, s'paku derisa të mësohet me një person të huaj, se pastaj ndoshta edhe bujari do na sqaron se si mundet, domethënë, ose si ka filluar dhe sa rënde ka pasur që fëmijën e tij t'ia dorëzoj domethënë një personi të tretë
për ta trajtuar. Unë doja të ndërhyja pak më herët, në momentin kur ati gjatë regojë, do më thënë që duhet pa tjetër psikologu prindi të vënre, shumë shpesh hasim në dilema edhe vetë mjekët duan pa tjetër që të mbajnë trajnime shtesë për të ditur të mamë në thelbi, jo thjesht ato që ledzojnë nga internetin mbi shenjat e autizmit. Një pediatër i cili e ka fëmijën në mosha shumë të hershme, normalisht do më thënë që ai duhet jetë detektori par i një problematike të cilën qoftë logopedi do t'a zbuloj më vonë, ose prindi mund t'a zbuloj më vonë, defektologu apo psikologu. Ndërkohë psikologu ku e ka lidhjen, psikologu e ka pak më të vështirë, sepse do duhet, le të them kështu, të bëj një plan individual për fëmijën, po paralelisht do duhet patjetër që të jetë një mbështetës shumë i madh i prindit në gjithë këtë rrugtim që do të jetë. Besoj Elira se do vazhdosh në këtë çështje ose për këtë çështje të shohim tani e kemi apo jo në linjë shikuesin e parë për sonte. Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Tu paraqitet Emiri nga Tetova. Përshëndetje Emir, urdhroni. Përshëndetje edhe për ju. Fillimisht ju përgëzoj për emisionin dhe temën që keni zgjedhur pikërisht në këtë ditë. Që ju përkështohet autistëve, autikve. Po pyetja ime është shkurt, pa që se une kam, dhe më thonë jam edhe studenti profesorit, edhe pyetja shkon deri te profesor Bujar Hoxha. Urdhani. Profesor, çfarë në këtë rast, dhe më thonë, shkencat e komunikimit, teoritë e komunikimit që i kemi përmend gjatë gjithë, dhe më thonë, viteve që kemi qenë studime, çfarë shkencat e komunikimit mund t'ju vinë në ndim, dhe më thonë, gjendjes kësaj, dhe më thonë, spektrit autik? E kuptova. Faleminderit për paraqitjen. Shkurt do të përgjigjem, për është postdiplomanti në Universitetin Evropës Jugërindore, Emiri. Tek shkencat e komunikimit ne kemi një teori që e quajmë teoria e bashkësot në rastin bashkëpër autizëm ta zhvilloj atë të. Teoria e koordinimit të menaxhimit të kuptimit. Ne mbasi mësojmë procesin e komunikimit, e kemi rastin kur në këtë proces të komunikimit ndërpersonal duhet ndërmjetës. Ky ndërmjetës është terapisti në këtë rast. Shembulli që është në librin me të cilin ne mësojmë është anglisht, po thonë që është përkthyer edhe shqip në Shqipëri, First Look at the Communication Theory, një shikim i parë tek teoria e komunikimit. Shembulli i parë është me sindromin e autizmit, sepse në këtë rast prindi me fëmijë ka raste kur është e pamundur të komunikojë, dhe këtë sigurisht psikologët dhe logopedët dhe defektologët që janë këtu e dinë shumë mirë. Prandaj nevojitet ndërmjetësimi i psikologut, sepse ka edhe raste të tilla pra kur ky komunikim është i pamundur. Domethënë këtu ishte edhe fare se ato që e theksuam si kjo interpretohet edhe me tezën e parë që ishte e gabuar me diagnostifikimin e autizmit, sikur autik quhen ato fëmijë të cilët nuk i kanë dashur prindet. Kjo tezë ra poshtë. Natyrisht, sepse ishte mungesë e procesit të komunikimit mes njerës dhe parës tjetër. Ne si prindër është një tjetër diskutim. E para e punën, si që dim profesionistët shumë mirë, është ajo që e quajmë traumë. Ne në jetën e përditshme traumë e quajmë diçka psikologjike, po nuk është vetëm kështu, është edhe psikosomatike. Mjekësia gjithçka është quajmë traumë, edhe diçka të vritesh, të lëndosh, edhe kjo është një farë traume. E para e punës i përket nanës, që është shumë e lidhur me fëmijën. Kjo është edhe biologjikisht edhe fiziologjikisht e argumentuar. Pra, të ndarit qyshme ditëve të para, për shembull, të pas lindjes, që ka raste të këtila të nënës prej gjirit, ose mos marja i gjirit nga ana e fëmis, është veçme një kolaps, nëse mund të aqyri në kështu në mënyrë metaforike. Po pastaj vizita e shumë terapistëve të tjerë, të cilët gjinden aty për rreth, për të konstatuar se çka është në pyetje. Kjo, natyrisht, nuk mund të shkaktojë një uniformitet të reagimit të prindit me specialistin në atë rast. Se problemi i së veçantë të autizmit është, nuk është një problem që mund të diagnostifikohet dhe me këtë përfundoj. Jo, autizmi është diçka që është në transformim. Si që ne jemi të gjithë njerëzit, gjithë shka transformohet, asë gjithë nuk është e vërtet që këta fëmijë nuk zhvillohet, për zhvillohet ndryshe, të gjitha proceset eksistojnë, për ka diku një diskrepancë cila non-stop zhvillohet dhe për këtë rast në duhet ndimësi. Këto ndimësi janë profesionistët e kësaj fushë. Në me thanë, jo vetëm psikologjike, por edhe esenciale trauma është. Pas taj vinë të tjera që është një diskotimit. A me ndoni tani se në ditët e sotshme,
kemi mjaft ekspert të kësaj fushe dhe po bëjnë çmos që të ndihmojnë gjithë atyre prindërve që kanë fëmijë me autizëm, ose si do e kishit komentuar, se ma merr mendja siç tham pakës më herët se dikur le që nuk fliteshte, po sikur edhe radhë herë dërgoheshin fëmijët për të trajtuar thjesht. Si do e kishit? Ja, jeni këtu, ju lutem këtë koment, se cili rasti i parë ishte 1942, Leo Kanner mendonte se është skizofreni. Pastaj Hans Asperger i ndroi diagnostifikimet e tjera. Tashmë Asperger sindromi nuk ekziston më. Do me thënë kjo ka shku gradualisht ka punë, edhe normalisht, e tash nëse çdo i 68 i fëmijë është në Amerikë, ne pyetemi sa do të jetë mas 20 vjet, a do të jetë a thua çdo i dytë i fëmijë, edhe nuk dihet sepse. Si qëndron puna tek ne kja, ju jeni shoqata sigurisht keni statistika, Adlir? Statistika nuk kemi, me thënë drejtën, para 3 viteve. Po prapërsisht e normali jo rastësisht statistikat. Megjithatë me nuk janë edhe aq të sakta nga se jo të gjithë paraqiten dhe regjistrohen. Meqense Amerika vetë se e ka statistikën e vet, nga 1 në 68 e ka kaluar në 1 në 65, Europa e ka 1 në 100. Gjithsesi, do të thënë aty në mes ne do të jemi. Duam apo s'duam ne. Nuk mund ta quaj dot të njëjtën gjë se a kemi ekspert asnjësh do të kemi mjaftueshëm, por duke marrë, do të thënë një retrospektiv se si ka qenë më herët, është vërtet shumë ndryshe. Edhe qasja ndaj fëmijës me autizëm, edhe qasja institucionale ka filluar të bëj hapa të mira. Por a janë të mirat ato që duan vërtet prindi dhe fëmija, besoj se jemi shumë lart. Aq më tepër kur marrim parasysh faktin se deri vonë definitivisht kanë qenë deficit defektologët, logopedët, psikologët shqiptar këtu në Maqedoni dhe tash ndoshta nga mosha jeni të rinj, por megjithatë jeni aktiv dhe po bëni çmos që qoftë me shoqata, qoftë me aktivitete të ndryshme që të sensibilizoni gjithë qytetarët. Sa është tani lehtësim që të trajtoni fëmijët të thjesht, fëmijët shqiptarë në gjuhën shqipe, qoftë nga këndvështrimi defektologut, psikologës, logopedës, psikologës dhe normal si prind, si e kishit komentuar këtë trajtim të fëmijëve, mund të themi kështu apo jo, në gjuhën shqipe. Në kohën e më hershme, dhe më thënë para, unë jam defektologe që 10 vite, por në atë kohë, dhe më thënë, fëmijet më baheshen më të izoluar, edhe të shkolla i dhe më thënë, të shkolla i nina, fëmijet edhe prindrit ishin ata që nuk doni në atë shkollë, fëmijet do të izolohen, pastaj është shoqëria, ndikon rrethi, ndikojnë, dhe më thënë, por ka ndryshuar kohrat, nuk është më, dhe më thënë, fëmijet me nevojat veçanta, i vizitojnë shoqatat, vizitojnë shkollat e veçanta, shkojnë në për shkolla të tipike me shoqërusa, me ndihmës, e të tjerë, dhe më thënë, nuk është ajo nivel si kur më herët. Ta është ka ndryshuar gjanat, fëmija, dhe më thënë, moshat e hershme startojnë me trajtime, por nuk ka mbaruar ashtu si që ta profesori puna vetëm me trajtim. Autizmi është një, dhe më thënë, kërkojnë një, është shumë komplekse, për atë shkak duhet të kyqen edhe psikiatrat, psikoterapeutët, defektologët, logoped, dhe më thënë, të gjithë, së bashku të bëjnë trajtimin e një fëmiu me autizm, sepse është një qërgullim komplekse, që donë një trajtim shumë planësh, shumë, dhe më thënë, multidisciplinar, edhe për atë shkak jemi ne si shoqata dhe bëjmë trajtimin e këtyre fëmijeve. Në qoftë se më lejo, diska se këtë, prindrit vërtet janë të ndërgjegjësuar, po jo të gjithë, fatkeqësisht. Dhe më thënë, kemi shumë shpesh që edhe diagnoza mjekësore është e tillë, e spektrit autizmit, dhe prindi thotë ndoshta është diçka gabim, ose paraqiten me shenjat autizmit dhe me kaq e lënë. Dhe vazhdojnë sërish që të qëndrojnë në shpi me ato problematikat që shfaqen pambarimisht në për, dhe më thënë, ambjentet familjare në qofë se nuk trajtohen. Një gjë që më bën përshtypje kur paraqiten në për shoqata tona, kryesisht unë po flas për eksperiencën të Dua Ylberi, na vin edhe nga qytetet të tjera, por edhe nga shtetet të tjera. Dhe më thënë, vin nga Kosova duke ditur që ka psikolog, defektolog, ka logoped edhe në Kosovë dhe është gjua e njëjtë. Vin nga Preshevë ku sërish dhe më thënë ka të tillë dhe kemi edhe studentë të cilët kanë diplomuar më pas, pikërisht dhe më thënë Universitetin e Tetovës. Nuk është Preshevë apo Ferizaja apo Hani e Lezit, le të them kështu konkretisht, një vend i cili nuk ka kapacitete për të trajtuar 5 apo 6 fëmijë me autizëm, por ndjesia e prindit që të jetë larg syrit të tjerëve për të parë që fëmia shkon dikun për të trajtuar, ende në shumë raste është evidente.
mund them fatkeqësisht, pse fatkeqësisht, sepse është kohë e humbur kot. Dhe është një stres që prindrit e mbajnë vërtet përveç stresit standard, domethënë që duam s'duam nuk e heqim dot me atë pikpyetjen apo pikçuditën e madhe që kanë në vetvete për të ardhmen e fëmijës së tyre apo të gjithë familjes, por gjithsesi është momenti që këto shoqata, këto institucione, këta terapistë të cilët janë duke u diplomuar, po diplomohen dhe po punojnë pikërisht për këtë, që t'ju ofrohet ndihmë e mirë thillë specialistike fëmijëve të cilët kanë nevojë, domethënë për trajtime të tilla. Po, profesor, dërgoja një fëmijë në logoped, në psikolog, defektolog, në shkollë nuk e di si qëndron puna. Ne dërgojmë me përcjellje. Me përcjellje, si e kishit përshkruar këtë? Do të kishit mundur në pikat shkurtëra? Nga se jo vetëm ju, dhe më dhënë kemi mjaftë prindër. Po, kushton, edhe kjo kushton. Me një fjali, gjithë rroga shkon te fëmija, e para e punës. Një barë financiare të cilin as pak nuk e mendojmë për shkak të dashurisë ndaj fëmijës. E dyta, nuk besoj që askush më tepër e merë barën më tepër se prindi. E si do mos nëna, unë do t'jem pak egoistë të them, 80% i takon nënës, 20% babaj. Edhe këtë nuk e them me shkencë, po e them kështu bashkë si laik, si prind, si babaj i fëmijëve. Mos t'i mendoj të gjitha të net pa gjumë, se për fëmijët me autizëm nuk flejnë natën. E është një karakteristik tjetër. Nuk flejnë natën ose flejnë shumë vonë. Si foshnja e vogër, kure ka orarin e gjumit, ne themi metaforikisht si hana. Flejnë kur i kujtojt, delë kur i kujtojt, me thonë një orar kresisë të shtrebet, edhe foshnja e vogër nuk dihet kur zhjojt, kur flejnë që ka është natët, që ka është ditë. Kjo jo nuk, kjo jo se nuk e din, po ka bioritëm tjetër. Me thonë është defekt biologik në fakt. E treta, janë, do me thanë, të gjitha këto mundime për pos madhanjive të punës, dhe kjo nga brengos për një arsye të vetme, sepse shtetet si këto nuk kujdesen as pak në kuptim të lirimit të prindërve apo të kujdestarve të fëmijëve me autizëm. Jo vetëm që duhet të institucionalizohet ky problem, por edhe të lirohen prindërit nga bara. Në Amerikë është një teori që thotë, nuk ju ndihmojmë ne që kemi institucione, po i lirojmë prindërit, barem le të bëjnë një 8 orë gjumë. Kjo është në fakt esenca e kësaj. Kjo është ajo që na mungon ne. Jo vetëm, do me thanë, në fushën e arsimit, po kjo është, do me thanë, një problem që unë do të kisha thanë, atë e thashe dhe sot në ligjërata, që nuk njeh as kufi racor, as kufi shtetëror, as gjinor, e atjera e tjera. Do të ishte një budalaki e madhe, si kur të ndajeshim në për shtresat të tila sociale. Fëmijët me autizëm duhet të trajtojnë si gjithë fëmijët e tjerë të botës, sepse ata janë fëmijët më të dashur që i duam më së tepërn. Edhe si për mrekulli, ne të thonë edhe ekspertët vetë, kur t'i shofish janë fëmijët më të bukur që ekzistojnë. Po, është shumë e vërtet. Neve kemi shumë fëmijë me autizëm që janë me vërtet shumë të bukur. Të dashur që ofrojnë, ndoshta neve gjithmonë e themi se ato nuk i njohin emocionet, mirë po, ato kërkojnë dashuri dhe kur ti e shpreh, ato sigurisht që din të abranojnë. Ato edhe këthejnë dashuri, pa e këthejnë ndryshe dashuri. Gjithë se si. A i mund të të pus, po mund të të bje një shpull. Po kjo është shpulla, nuk është... Momentin që e pret, po kjo nuk të marrë shpullën, po kjo nuk do në thotë se a i nuk e manifeston, do shta pikrish dashurin e manifeston në formë të ndryshme nga të tjere. Êshtë rëndë gjithë ju të punoni me fëmijë, dhe më thënë, me autizëm, se thate dhe vetë, por nga nga tjetër ju i bëni qmos, dhe dhe doja, dhe më thënë, në aspekt këndvështrimit, se cili që mund që punon me fëmijët me autizëm, na e jem dhe një, pëse t'jo ndë një sugjerim, se jë besoj që dojë ndjekin këtë emision edhe prindërit, po edhe kërgjetësit e institucioneve të ndryshme, qëfar duhet ndryshojmë ne këtu në vendin tonë, që të ndihmojmë këtyre prindërve, këtyre fëmijëve, s'paku me atë sa ke mundësi që t'ua lehtësojmë pakës problemin ose... Si mund të qasemi? Mund të qasemi me qendra multidisciplinare, ku duhet jetë që nga mjeku, dhe më thënë, të specializimeve të ndryshme, të cilët do duhet pa tjetër të jenë në të njëtim vënd. Përveç profesor Gujarit, ka qenë edhe një nën tjetër e cila mori fjallën sot të organizimi logopedve shqiptar. Qështë problemi saj mësë, ose kërkesa e saj? Atere, kërkesa e saj është kërkesa e gjithdo prindi, me fëmi me nevojat veçanta dhe konkretisht me spektër të autizmit. Ajo do që në gjithdo moment, derën të ketë hapur, dhe të pranohet që fëmija i saj është i tillë dhe të kuptohet nga të tjerët. Të ndihmohet për aq sa ata paguhen, le të them kështu, për ta bërë atë punë.
Në qovë se është një psikologe, një logopede apo një defektologe, do duhet pa tjetër që prindi të shërbej nga fillimi deri në fund në atë pjesë të ekspertit që e ka për brënda si profesion. Në qovë se dyërt e mjekve, le të them kështu nuk janë të hapura 100%, në qovë se ajo duhet shkoj paradite për të bërë një incizim, më pas duhet shkoj për të nxjerr kartelën, për të hipur në autobus, etjera, etjera. Në qovë se mbas dite duhet ta shpjerë, le të them, privatisht në një logoped. Normal që gjitha këto e ngarkojnë përveç faktit tjetër që fëmija i vetë do ushqimin, do bioritmin e vetë të veçantë, por këto nëna dhe këta babalar nuk janë vetëm prindrit e ati fëmije me çrregullim të spektrit autizmit, por edhe fëmijëve të tjerë. Është, le të them kështu, duhet të jesh empatik, le të them, deri në një moment ku të mos ta kuptojmë prindrit, që ti vërtet je duke prekur sata. Jo se ne kemi prezent këtu në tavolinë apo dikun tjetër një prind, por ideja është kjo, jo se ekspertët apo çdo profesionist i fushës nuk e kupton problemin, ndoshta nuk e përjeton, por e kupton dhe do që ta kuptoj thellë dhe cila është ndihmesa që mund t'jap. Ndihmesa e ti është e kufizuar, është vetëm në sektorin e vetë. Këto janë problematikat e cilat duhet pa tjetër në mënyrë institucionale të zgjidhen. Nuk është puna asë një shoqata, asë dy shoqatave, asë një dege në fakultet, asë diçka e tjetër, le të them kështu, më akademike. Çdo gjë do duhet pa tjetër që të jetë e institucionalizuar, duke filluar u përmendëm fare mirë sot nga Ministria e Shëndetësisë, nga Ministria e Arsimit dhe nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale. Të treja duhet të kenë një këndvështrim një emërues të përbashkët, jo vetëm për fëmijë me çrregullim të spektrit të autizmit, por këtë problem nëse do e hasnim në 21 mars, do thoshim për problemet e fëmijëve me sindrom Down, në 25 do të thoshim për fëmijët me paralizë cerebrale, në 26 do të flisnim për fëmijët me epilepsi. Është një mori pafund. Prandaj do duhet patjetër që institucionalizimet të jenë vërtet serioze dhe nuk ka më kohë për të humbur. Tashmë ekspertët janë, po bëhet ndërgjegjësimi te prindrit, te të tjerët, çdo gjë do duhet patjetër. Definitivisht po flitet për. Do duhet patjetër burr themelin, po kërkojmë ndihmë, themi ndryshe, apo jo gjithë ata që kanë probleme prindrit, po pse ju edhe ju si ekspert që po i trajtoni këta fëmijë, duket që më vetë që e keni sensibilizuar, po alarmoni situatën, tani ngjeret institucioneve shtetërore që spakut ju ndihmojnë gjithë prindërve që ta përballojnë sa më lehtë, dhe një çështje tjetër që më intereson me arsimimin e këtyre fëmijëve. Shkohet në shkolla me fëmijë në shkollat mesme, fillore apo i ndani fëmijët si funksionon? Fusha ime, do me thëmë, fëmijet me autizm dhe me fëmijet me nevojat dhe qanta. Do me thëmë, kemi shkollë speciale, shkolla Ednina është në Shkup, është edhe një shkollë tjetër, do me thëmë, shkollë fillore, janë dy shkolla fillore në Shkup, është dhe një shkollë mesme, gjithashtu, në Shkup. Do me thëmë, këtu janë fëmijet në shkollë speciale. Po, desha temë, a pajtojnë edhe ju si prinder, po edhe ju si psikolog, se fëmijet, do me thëmë, duhet shkojnë në ndo një shkollë të veçantë, ose speciale. Si e keni trajtuar ndo njerë këtë problematikë, ose thëmë ndryshe, jeni profesionet ndryshme që meren me këto qështje, qëfar do në këshit këshiluar, po që se jemi prinder, do me thëmë? Problematika është spektër. Dhe duke thënë që problematika është spektër, vjen një moment do me thënë që ti duhet shohësh se për këtë fëmijë konkretisht bëhet fjalë, ashtu si që punën e bëjmë individuale, edhe qasjen që duhet ta bëjmë ndaj prindit dhe ndaj fëmijës e këtij prindi do duhet ta bëjmë në mënyrë individuale. Ky fëmijë mundet fare mirë që të vazhdojë, le të them kështu, shkollën me fëmijë tipik, shkollën normale. Më falni për terminologjinë. Ndërkohë mundet të jetë në një shkallë tjetër që do duhet patjetër që të ketë vëmendje defektologja, logopedia dhe psikologja e shkollës që paralelisht punoj me ta. Pastaj është një shkallë tjetër që do duhet patjetër që të ketë një shoqërues, mirë po një shoqërues tamam të shkolluar për këtë drejtim. Shqipëria dhe Kosova e kanë, kurse Maqedonia aspak nuk e ka dhe ende nuk po flitet. Po flitet vetëm në rrethet tona të ekspertëve, por gjithsesi, domethënë, moment që të merret një hap konkret që vërtet të bëhet një shkollë një apo dy vjeçare, që të ketë persona të specializuar që të jenë shoqërues të këtyre fëmijëve, ajo do të ishte vërtet shumë e mirë, sepse nëse shkon vetëm halla, tezi apo dikush tjetër që do duhet paguhet nga prindi, vjen një moment domethënë që ajo do të ndërhyjë në procesin edukativ arsimor, duke penguar edhe pjesën tjetër të mësimit. Ndërkohë ka edhe paralele speciale në përshkolla me fëmijë tipik në shkolla publike, ka shkolla speciale, por gjithsesi varësisht nga fëmia se si duhet bëhet qasja. A mund t'i bëjmë këto të parat në mënyrë të lehtë kështu, pse fëmia është me këtë lloj pengese, le të them,
me këtë inteligjencë, me këtë nivel komunikimi, me këtë komunikim verbal mes të tjerave, me këtë përqendrim të vëmendjes dhe çdo gjë mund të shkojë mirë. Në të vërtetë do duhet patjetër, patjetër, edhe them këtë patjetër vërtet me ngul, që të bëhet një organizim shumë herë më në nivel më të lartë. Nuk është thjesht që prindi po do që ta shpjerë në shkollë publike. Prindi nuk po do ta shpjerë në shkollim, po po merr mësues privat të shkollave. Ky mësues do jetë patjetër, domethënë i kësaj sfere që ju edhe keni ftuar. Biseda mund të zgjatet pa fund, ndoshta na mbetet tani vetëm që ta vendosim një hamer dhe të vendosim pikat kudo që duhet të ndërhyet. Mirë po, në qovë se nuk është një grusht i fort tek shteti, i cili do të marrë inisiativën konkrete, sa do shoqata të Nuk është gjithë jenit, mirë se ardhura, gjitha shoqatat, po për prindit është rëndë, se duhet, do me thënë, të dërgoj edhe në thamë pares, edhe në psikolog, edhe në logoped, edhe në defektolog, dhe disi është nga rkes jashtëzakonisht e madhe. Po pikërisht për atë që ta psikologja, se nuk ekziston institucionit tjil kujti ti drejtohesh, apo që do të mirë të kompetencat në rast nevoj. Unë them në njerë pse jo të aqoj, do njerë mund të them pse të aqoj, sepse qdo fmi është individualistik, dhe këtu vendosa i trekan shimë në specialistit, prindit edhe fmi i sve. Kështu që qdo rast është i veçan. Tragedia, mendoj, e këti shtetit është të gjitha këto loj problematikash, apo kushtimi është të metave mendore, apo të quar një gjendje speciale, si të doni, shtijet në një domen, e nuk është bashkështu. Të gjitha këtë këtyre kanë ndryshime. Mirë, egzistojnë shoqata të prindërve me fëmijë me autizm si, dhe jo, po. Kërkojnë ato? Absolutisht. Keni kërkuar, je i kyçur këto shoqata? Po, jam i kyçur. Është... Keni dërguar kërkesat në institucionet? Kemi qenë edhe në protesta para qeverisë, po deri tash. Ska kurrë, po. Edhe atë është një si të them një rast i mirë që nuk ka pas dallime mes etnive, të gjithë që kanë pas probleme të ndryshme. Disa herë jemi paraqitur në maspediumet, qoftë nga aspekti i prindit, qoftë nga aspekti specialisti, edhe kjo gjë më duket se vetëm po reciklohet. Prandaj them se ky problem duhet institucionalizuar. Qofshin këto objekte të veçantë, qofshin shkollat ekzistueshme si proces arsimor. Sepse edhe aty mund të futen, si që është edhe ligji, të inkuadrojnë, sigurisht, në bastë të inkluzionit. Do të një duhet të jenë inkluziv, jo ekskluziv. Duhet të integrojnë varsisht prej nivellit 3, kur që një ka kapë. Po, për asë një inkluzionit do në kushtet e veta, do në qasjet i edhe për aqkak. Në përshkollat punësore dhe defektologë dhe profesionistë ekspertë. Ne kemi një student të tila, është Maqedonës, ka disë. Disgrafia, së mund të shkruaj ashtu, më duke të jetëm. Deshin të preashtojmë pre universiteti. Unë isha shkaktar, ti thash, psa, qka nëse ka dikush një fëmija ashtu në shtëpi? Në me thane, ekziston një diskriminim dhe këtyre persona, edhe pra nda janë këto emisione që të zhduken dukurit e tila, se nuk janë të mire. Aisha? Po, të pasan, kësha kyqër këtu, pasi që jam e kyqër edhe vetë në gjimnazit dhe plush mako, ku marë pjesë, dhe me thane, inkluzionin e nëzënës me nevojat posaqme, ku të pasan, ka disa persona, si që se ki profesore me disleksi, disgrafi dhe zhvillim të vëndshëm, ku do më thonë me ta punohet me plan individual të posaqëm, dhe do më thonë punohet disa fusha, ku punon veçmas, do më thonë, defektologu, logopedi, si që jam ule ati stopit, po edhe ashtu do më thonë të kërkohet prej profesorve që gjatë vlerësimit të tyre të pyten në zënëse, do më thonë, me shkrim edhe gjithë qka bazike, si pas plan programit të hartuar. Është mirë, dhe me thonë, edhe ndikon shumë mirë, dhe me thonë, qasja ose kyqja e në arsim të regullt, dëndës me nevojat posaqme, për shkak se, dhe me thonë, e zhvillon, dhe me thonë, edhe socializimin, këtë sferë. Kur jemi të socializimi, tek marja e përvojave, ose të ndryshe, kontakti me persona tjerë, sa, profesor, fëmijët që ndjekin këto ligjerata, ose këto trajtimin nga personat të ndryshëm, mund t'jenë spaku për vetë vetën, t'i bëjnë disa gjëra, për shemë, nëse nuk gaboj, nëse një fmi dërgohet e psikologu shpesh, trajtohet, edhe mund të fletë, për shemë, ose të logopedi, mund të ketë ndryshim për dalim nga ta fmi të cilat absolut nuk i vizitojnë. Ku është dalimi, dhe ma të eber do flasin ekspertët në vendin tim, dalimi është për mua kozgjatja e këtyre trajtimi. Këtu në këtë shtetë janë po thuj se të gjitha private të nivellit
privat që do të thotë i pagojmë me pare, ta zëm 3 herë nga 45 minuta. Jo, 8 orë në ditë. Atëherë ka rezultat. Edhe atë multidisciplinare. Prandaj edhe kërkohet të jetë institucionisht. Atëherë do ishte vetëm zgjidhje institucione. Sigurisht. Që dërgojnë fëmijët. Ndoshta kjo kohë zgjate do të jetë 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, ama rezultatet do të jenë, sigurisht. Ju si ekspert ose thënë ndryshe si profesionist Për një fëmijë të spektrit autizmit, rekomandohen 40 orë në javë, ashtu si shta edhe profesori. Kështu që si do me... mos ABA. Tamam. Momentin, do më thënë që analizën aplikuar të sjelljes ti duhet të aplikosh të fëmija, një 40 minutë ose një, le të them kështu, 80 minutë, është te mase pak në krasim me atë që do duhet normativa javore që tjetë. Nuk është thjesht kohë pune. Ashtë, sigurisht. Por është vërtet që të gjitha njohuritë të cilat ai merr për ato 40 orë në javë janë vërtet shumë efektive. Nëse një fëmijë do të punojë një orë në ditë dhe pastaj do të pauzojë dhe prapë do të vazhdojë pas një dite tjetër, gjysma e kohës do të kalojë për të përsëritur dhe për të kaluar atë nivel të njohurisë që e ka marrë një orë më përpara, para dy ditësh do duhet ta bëj. Prandaj institucioni është zgjidhja e vetme. Sado që ne kemi bërë shumë le të them kështu për të krijuar kushte në për shoqata tona, për fëmijët me nevojat veçanta dhe duke bërë edhe trajnime të ndryshme, duke u bërë edhe trajnime ABA terapi në vazhdimësi, duke ardhur ekspert nga Shqipëria për të certifikuar sa më shumë persona të tillë, sërish në qoftë se nuk janë të institucionalizuara, në qoftë se nuk bëhet hapësira e tillë që kohëzgjatja të jetë vërtet e mjaftueshme për këta fëmijë, prap edhe ne do duket sikur dështojmë si ekspert dhe nuk jemi... Ka dhe një shkak tjetër, për atë që e ditë të gjithë, se të këta fëmi nuk, në thojta, nuk funksionon memoria afat shkurtre, funksionon long term memory, memoria afat gjate. Po të ditë të fliste ma djali, do të tregote sakt që ka i ka do, ama i nuk din të tash ka ban. Pra ndaj duhet terapia të zgjatës, se këto procese psikologjike të cilat mungojnë të këta fëmi, ne kujtojmë se i kemi automatike. Le të lasin ekspertët, le të regojnë se ne nuk flasim një njerë, se këto janë procese, po të këto fëmi këto procese janë vënuar. E tani ti duhet të ashtresosh, të famësosh një nga një. Këtu është edhe problemi esencial, jo vetëm një autizmi, po sigurisht edhe sindromave tjera. Sindromave tjera. Pra ndaj nevojitet kohë zjatë. Unë do ju kësha lutë kështu me qenë se jemi aty ka 5 minutat e fundit e emisionit, mos dhjom unë ajo që t'ju parashtroj pyetje, por do doja do me thënë të ndëgjoj nga se cili prej jush atë se çfarë me të vërtet e ndjen për momentin me rastin e ditës botërore të autizmit për këta fëmijë dhe cile është ajo ndjen që do të kishin dashur jo vetëm të ndani me shikuesit tonë, po pse të mos them edhe ndonjë kërkes dhe shfrytëzojeni rastin, kërkoni nga se edhe ne nuk mundim do me thënë krejt çfarë ndoshta ka nevoj fëmijët me autizm ose thënë ndryshe kur nuk dëgjon edhe sikur nuk e kujton thjesht ndoshta një prindër ose një familje që ka një fëmijë me autizëm dhe kur e theksojmë këtë çështje ndoshta unë do të them vetëm dy fjalë. Do të sensibilizohemi aq sa mundemi të gjithë. Nga aspekti im si prind, që duket pak paradoksale e pamundur, do të kisha dëshiruar që ekspertët që trajtojnë autizmin kur të mos vdesin, por edhe të kundërtën do të jem pak egoist, do të kisha dëshiruar që prindët që kanë fëmijë me autizëm kur të mos vdesin. Sepse tash në Amerikë mendohet cila do tjetë ato institucionet që do të kujdeset për këta fmi kur prindet ma nuk do tjetë. Kjo është e vetë mja dëshire jona si prind. Nëse nuk gavoj autizmi nuk shërohet, po mbahet në kontrol, gjendja prej gjendjes në të rand mund të kalon gjendje të lejt ose prej gjendjes lejt mund të kalon për atë shka kështë edhe spektr dhe gjendja është, dhe me thamë, nuk është e pandryshueshme. Pra shka bëhen edhe trajtimet e këtyre fëmijëve dhe rezultatet dalë nga dalë edhe përmishto gjendje atyre. Do një mesaj si defektologe në adres të gjitha atyre që përna ndjekin? Mesajë jenë për fundimtar do të ishte që fëmijët sa më herët të diagnostifikohen, sa më herët dhe më thonë të fillohen me trajtimet, që dhe më thonë rezultatet dhe pritshmërit janë më të shpejta dhe përmirësimi gjendjes atyre të bëhet më i shpejtë, dhe më thonë të arrin rezultate pozitive. Në regull, krejt për fond shkurtimisht ati gje? Gjithësësi edhe ne i mbështesim, dhe më thënë, këshillat e folësve para prak. Përveç kësaj, dhe më thënë, kemi pa dhe edhim se ndërhyrja e hershme jep rezultatet shumë pozitive. Do t'ju kisha thënë prindërve që të mos presin deri në një diagnoz, sepse mund të ndodhë nga institucione shtetërore dhe të mos marrë një diagnoz të autizm, po fëmiu mund t'i ketë simptoma dhe të ketë autizm,
por ato të do më thënë të kapi me seriozitet problemin që rregullimin dhe të drejtohen tek ekspertët, të trajtojnë autizmin dhe të do më thënë të mbështesin fëmijën e tyre deri në momentin. Në kërkojnë gjesë që kështu kaq shpejt, po ju shpejtoj që ta përfundojmë dhe ta përmbidhinemi, po kaq ishte termini për provitën. Do më thënë qasja institucionale, do më thënë tjetë hapja e ndojtje qendre, qoftë për spektrin autizm, qoftë edhe për në diagnoza tjera, ku do të kenë, do më thonë, diagnostifikim, po dhe trajtim afatgjatë. Elira, dikur ke qenë gazetare, shumë shkurt, nga se ma bëjnë me dije se duhet ta përfundojmë, shumë shkurt, dy dëshira, le të themi kështu në formë të dëshirave të fundit, që prindrit vërtet të dëgjojnë nga institucionet dhe çdo pik e tyre të zbatohet, dhe prindrit le të dëgjojnë ekspertët dhe të mos shkupusin terapinë. Ju falemderoj gjithve që ishit sonte në këtë emision dhe shpresoj se gjitha këto çështje për cilat diskutuam këtu do të dëgjohen nga institucionet kompetente dhe nga gjitha ata që munden të ndihmojnë nga ana tjetër. Ju gjatë gjithë ditës ishit sot me bluza, kësaj radhe provita dhe me dhënë mbajti këtë në shenjë sensibilizimi dhe që të regoj se çdo herë këtë program ju ndoje t'i hapur për zgjidhjen e problemeve të juaja. Pra shikues të nderuar, ju falemderit që ishit me ne, shifemi të në ardhshme.